letë flasim për ambasatën e shtetet të bashkuarë, ku naturisht në në kuptojmë shtetet e bashkuarët Amerikës. Po në qofë se heqim një viz në mes të ekranit tuaj, i lojsin në një letër, dhe e palosim për gjysëm, <laughs> gjanë si kur ka një përputhje identike. 59.1, 53.8, 31.29, 8.7, 15.8. Elem kraun e majtë, po të shikojmë kraun e djatë mua këtu më në gjanë një drame madhe, nëse ne i shikojmë me një sytë tjetër. Shikoni, ajo kolona e gjatë, që nuk beson kë shtetet e bashkurat Amerikës, mund të ledzohet në hartën e brëndshmet partizë demokratike si pjesa që ndjekë verbërisht doktor Berishën, të shpalur dhe të vetë shpalur si viktima e komplotit thamë Amerikanë. Dhe ti do dalësh në, në konkluzionin që brënda demokratë Berisha qas, ka 53.8% pa ka shumë. Ky është një lloj deduksioni logjik. Në nuk ka 53.8, mund të ketë 58.3 ose ana sjelltas. Po e ka shumicën dhe pak më tepër thua. Patjetër, patjetër që e ka shumicën. <coughs> 15.8 është pjesa tjetër që duke besuar ke shtetet e bashkuara dhe kjo lidhet drejt për drejt po me atë çfarë bën ata me fatin e doktorit i bie që të jenë mbështetësit e Zotit Basha apo Alibejaj dhe pjesa në mes, janë atatë të cilët ende nuk din nga të nda nga dashurie tradicionale për doktorit apo nga logjika